Pak para mbylljes së sezonit veror në Durrës, ky vit ka shënuar një rritje të turistëve të huaj krahasuar me një vit më parë. Operatorët shprehen se turistët që vijnë nga vende të ndryshme kanë kompensuar mungesën e pushuesve nga Kosova. Unë them në krahasim me vitin e kaluar ka pasur një mungesë rreth 60% më pak se sa viti i kaluar. Dhe po themi për ato hotelet të cilët kishin planifikuar, kishin disa dhoma që kishin rezervuar për po themi për turistët nga Kosova, po them drejtën e kanë ndier shumë këtë pjesën e mungesës, pasi ato dhoma kanë pasur vështirësi të mbushin. Por në Durrës ka ende pushues besnik kosovar që pavarësisht liberalizimit të vizave, bregdetin shqiptar nuk e braktisin. Ne vim rregullisht i ka 5 vite. Më shumë se 5 vite. Për mua më mirë s'ka kërkon se në Shqipëri. Me këshyrë internetin ka shumë propaganda që ka shtrajtime të çmimeve edhe por realitet s'ka. Është njëjtë sikur vjet. Pritshmërit e operatorëve turistik për shtatorin dhe tetorin janë pozitive. Kemi pasur goxha në shtetësi të reja të turistëve për këtë sezon dhe pritshmërit janë akoma të mira edhe për ditën e vazhdimshme apo për muajin shtator. Ne na favorizon moti i mirë që karakterizon Durrësin dhe për shkak të kësaj situate shtetësit polak, çek, spanjoll, baltikët kanë shtyrë qëndrimin e tyre edhe për deri nga mesi shtatorit mund ta them me bindje të plot. Synimi i strukturave hoteliere në Durrës është që të tërheqin edhe turistët anglezë.